Tudo é por dentinho. Për të zburuar më shumë për pikturat e Monet, do të shkoj pikërisht në burimin e frymëzimit të tij. Për këtë arsye do të largohem nga Parisi për të udhëtuar drejt veri perëndimit, për të vizituar kopshtin e tij në Normandi, të cilin e ka ndërtuar në një fshat të vogël ndan brigjeve të Senës. Ky është Giverny, kopshti i Claude Monet, që unë e njoh shumë mirë, pasi e kam vizituar dy herë më parë, por kur për para muajit prill. Monet e krijoi këtë fermë të vjetër në fshatin e Giverny, në pranverë të vitit 1883. Në të ishte në përfim të një shtëpie me qerat për familjen e tij të re, gjithnjë më të madhe. Në moshën 43 vjeçare, ai ishte një kopshtar i zoti, dhe do të kalonte edhe 43 vjet të tjera i fiksuar pas këtij kopshti. Sa po vendos në këtë vend? Nisi punën për të ndryshuar kopshtin frutor për para shtëpisë. Çfarë vesh? Gjëja e parë që më vjen këtu. Po më. Kur e vizitova për herë të parë ishte merre edhe lehtë. Dhe studimisht ishte jo monoton, pasi kjo nuk është fjalë e duhur. Por ishte imbuluar me gjethe dhe ishte për ishte jesë bufje i këtani. Herë në dytë e nga fundit pranverës, edhe gjurat ishin një ashtë akonisht gjalla. Dhe së sot mbi zotrojnë gjurat e qelura dhe të zbehta, dhe duke sigur për vidën mbi bordura. Një pamje e mërkullishtë. Monet e krijoi kopshtin e tij në bllokë ngjyrash, një lloj si paleta e një piktori, duke harmonizuar lule të thjeshta si margarita dhe lule kuqe me varietetet më të pazakonta, siç ishin llojet e tulipanëve. Në fakt ai ishte gjithnjë më kërkues, lidhur me varietetet e sakta që do të mund t'i ofronin formën dhe ngjyrat që donte të pikturonte. Një herë ishte shkëmbur, për faktin që u bëra piktor, ndoshta u detyruan luleve. Ndërsa punonte për krijimin e kopshtit, Monet e transformoi edhe këtë. Por jo gjithmonë, gjërat realizoheshin si pas mënyrës së tij. Kur erdhi këtu, përgjatë se rrugice kryesore kishte pemë, ato ishin mbret